U zhvillua sot në Universitetin e Shkodrës konferenca e Adriatikut, ku merrnin pjesë 40 rektor. Ky takim mes komuniteteve drejtuese ka nisur dy ditë më parë, I cili u zhvillua në Universitetin e Novi Pazarit. E organizuar për 11 vitesh kjo konferencë, këtë vit do drejtohet nga Universiteti I Shkodrës Luigj Gurakuqi, ku qëllim kryesor ka arritjen e bashkëpunimit mes universiteteve që marrin pjesë. Takimi midis komiteteve drejtuese ka filluar para dy ditëve, I cili është bërë te Universitetin e Novi Pazar. Dhe pas të jo bëhet, zhvillohet dita tjetër të Universiteti I Shkodrës. Kjo konferencë është përmuqë në 2011, por si vjet, Universiteti I Shkodrës merr drejtimin presidencën e saj. Qëllimi I kësaj konferenceve është të rritë bashkëpunimin midis universiteteve, pra bashkëveprimin ndër kufitar, bashkëveprimin ndër kombëtar dhe gjithashtu edhe një bashkëveprim ndër mjet kulturor midis vetë universiteteve. Kuptohet që pjesëmarrja e Universitetit Shkodër në këtë konferencë të rektorëve do të rritë gjithë një më shumë bashkëpunimi në kuadër të ndërkombëtarizimit, arsimit në art, për shkëmbimin e eksperiencave midis pedagogëve, studentëve dhe së fundi për dhënien e diplomave dy fishe. Synimi I Universitetit të Shkodrës në drejtimin e kësaj konference është ndërkombëtarizimi I Universitetit Luigj Gurakuqi. Gjatë presidentës tonë, pika kryesore është ndërkombëtarizimi I Universitetit tonë, me qenë se aty marrin pjesë 4 rektorë të universitetit, të 40 universiteteve, kuptohet që rëndësishme për një është krijimi I marrëveshjeve midis rektorëve për diplomat e përbashkëta, të cilët kanë si piksionim kryesor, po gjithashtu edhe shkëmbimi I stafeve akademike dhe I studentëve. Gjatë këtij takimi, ku merrnin pjesë rektorë të disa universiteteve të vendeve të Ballkanit Perëndimor, u bë dhe dorëzimi I presidencës që do drejtohet nga Universiteti I Shkodrës Luigj Gurakuqi për një vit.